Përshëndetje. Në këtë episod do shpjegojmë Google Sheets, do shpjegojmë se si të ndërtojmë një dashboard. Në fillim do hapim Google. Unë tashmë në fakt e kam hapur një spreadsheet nga Google Sheets. Për të gjetur Google Sheets, ne në Google, pasi ne kemi krijuar një llogari të tonën dhe kemi një adresë Gmaili, ne marrim shumë shërbime të tjera nga Google-i ku ne mund të përdorim shumë funksionalitete online. Edhe Google Sheet është një version, në momentin që klikohet, ai do ngarkohet dhe është një version i ngjashëm me Excelin, por një version online dhe është i krijuar nga kompania Google. Përmes Google Sheets ne mund të ndërtojmë raporte, mund të gjenerojmë dhe mund të menaxhojmë të dhëna të ndryshme dhe gjithashtu një lloj siç është Exceli edhe Google Sheets ka template-et e veta, përmes të cilëve ne mund t'i përshtasim ose mund t'i ndërtojmë formate të ndryshme për nevojat e ndryshme tona personale ose të biznesit, duke u referuar template-eve të ndryshme që vetë Google Sheets ka ndërtuar. Tani unë në fakt e kam hapur një spreadsheet dhe kam krijuar një tabelë të thjeshtë ku kam shprehur shitjet për vitin dhe janë për çdo muaj vlerat e shitjeve që janë bërë për çdo vit. Dhe e supozojmë që janë në dollar dhe japim me vlera të plota dhe siç e shikoni është një pasqyrim i thjeshtë i një materiali mbi shitjet që ka realizuar kompania për gjatë periudhës një vjeçare, le ta supozojmë të vitit 2024. Dashboard, kam dhënë edhe një përkufizim. Tani një dashboard, unë mendoj që secili nga juve ka hasur si fjalë në përdorimin e programeve të ndryshme ose platformave të ndryshme dhe termi dashboard është një mjet vizual që shfaq të dhënat dhe informacionet në një mënyrë të organizuar dhe të lehtë për të kuptuar. Ai përdoret për të monitoruar performancën, për të analizuar tendencat dhe për të marrë vendime të informuara. Dashboardet përmbajnë grafiqe, tabela dhe tregues kyç të performancës ose KPI, duke bërë të mundur lehtësimin e interpretimin e të dhënave. Ky është një përshkrim i shkurtër. Tani në Excel ne do ndërtojmë një dashboard që do japi një informacion vizual përmes përpunimit të kësaj tabele. Tani në biznes ose në ambiente të ndryshme, qoftë në shkolla, ju mund të keni tabela më të komplikuara, që do thotë me përmbajtje më të madhe informacionit dhe leximi i këtyre tabelave mund bëhet i vështirë dhe pasqyrimi i tyre përmes grafiqeve ose formave të ndryshme vizuale na bën të mundur që të kuptojmë më mirë këtë informacion i cili mund të jetë i paraqitur në tabelë. Tani kjo tabelë duket në plan të parë thjesht, pasi ka vetëm disa muaj dhe vlera shitjesh, por në shumë raste në tabelat e Excelit mund të jenë edhe më të mëdha dhe ka një informacion më të madh dhe ky përpunim informacioni ose kjo ndërtimi i dashboardit na mundëson që ne të japim një pasqyrim informacioni më të thjeshtë për të kuptuar dhe më të lehtë për të marrë vendimmarrje. Atëherë do krijojmë një sheet të ri. Do ta emërtojmë dashboard dhe tani në dashboard do ndërtojmë disa funksionalitete ose disa forma të ndryshme vizuale duke përdorur elementet e Google Sheets dhe gjithashtu duke përpunuar informacionin në sheetin shitjet. Tek insert kemi chart dhe në setup që shfaqet më njëherë pasi ajo është përzgjedhur, në column chart ne vendosim se çfarë lloj charti ose tabele vendosim. Atëherë ne mund të shfaqim me totalin. Pastaj në data range ne do shohim se nga ku do t'i marrim të dhënat, që në këtë rast ne kemi shitjet.
Shkojmë këtu dhe përzgjedhim tabelën. Tani tregon emërtimin e spreadsheetit që është shitjet dhe fillimin dhe mbarimin e qelizave të tabelës dhe bëjmë një OK. Vendosim shitjet, cili do jetë pasurimi më i madh përmes muajit, është përmes shitjet. Në aggregate ne mund të krijojmë disa formula të ndryshme, mund të marrim mesatarin e shitjeve, mund të ndërmrojmë që në këtë rast bëhet fjalë për 12 muaj, maksimumin e shitjeve, minimumin e shitjeve dhe po të shikojmë në tabel, minimumi i shitjeve është $800 dhe në momentin që kemi përzgjedhur në momentin që kemi përzgjedhur minimumin, na nxjerr minimumin e vlerës së paraqitur në tabel. Atëherë le të supozojmë që ne dojmë totalin e shitjes dhe në momentin që e kemi përzgjedhur këtë si tabel, na bëhet e mundur përzgjedhja e shumatorës. Në customize, ne mund të vazhdojmë akoma me përshtatjen ose personalizimin e kësaj tabele. Sipas nevojave ose ju mund ta shprehni këtë edhe në përqindje. E supozojmë që kjo është shuma ose totali i shitjeve. Totali i shitjeve. Tani kemi krijuar një pasqyrim të totalit të shitjeve. Sërish ju mund ta fshini, mund ta modifikoni këtë si tabel. E supozojmë që në këtë moment jemi të interesuar që ne të paraqesim totalin e shitjeve, në varësi të kërkesave të ndryshme, ju mund bëni edhe përzgjedhje të ndryshme të pasqyrimit të informacionit, siç është minimumi, maksimumi, siç e pam edhe në përzgjedhjen e formulave të ndryshme për llogaritëse. Tani përveç pjesës së paraqitjes së totalit të shitjeve, një tjetër formë shumë e përhapur e prezantimit është dhe forma e grafiqeve. E supozojmë që do shkojmë sërish në chart dhe tani tu do përzgjedhim format se si ne mund të mendojmë të paraqesim shitje. Tani po të shikoni me radhë ka disa dizenjo të ndryshme. E supozojmë që e përzgjedhim në formë grafiku. Do përzgjedhet vendodhja, që në këtë rast do jetë tabela jon. Dhe tani kemi një formë tabelare të paraqitur në grafik. Ne mund të bëjmë shënime të mund t'i stilojmë, mund të bëjmë një legjend ose mund ta personalizojmë këtë grafik duke parë opsionet që editori na jep në mënyrë që ne të krijojmë një chart ose një tabel mbi shitje. Një tabel, domethënë një emërtim që të jetë sa më përshkrues dhe orientues. E supozojmë që mund të shkojmë në chart edhe në emërtimin. Shitjet vjetore. Dhe i kemi dhënë një emërtim ku paraqitet shitja vjetore. Përveç pjesës së hartimit të charteve, është edhe sliceri. Për çfarë është një slicer?
Një ski slicer është një mjet për të filtruar në dashboard ose tabel. Është një funksion që prezantohet nga Google Sheet. Në data kemi një slicer. Uh, për ndërtimin e slicerit ose filterit, ne mund të përzgjedhim tabelën, që në këtë rast është tabela jon. Bëhemi të sigurt që i kemi përzgjedhur në të informacionin e dur dhe e lëvizim këtë slicer dhe modifikojmë. Dhe e supozojmë që këtë përzgjedhje ne do ta bëjmë sipas muajit. Pastaj mund bëjmë edhe customize, që do të thënë ndërtojmë, supozojmë që e bëjmë me ngjyra të ndryshme, supozojmë që e bëjmë me jeshila dhe tashmë kemi krijuar një filtr ku ne mund të përzgjedhim, mund të lëvizim me ashensor, mund të përzgjedhim se çfarë pasqyrimi e supozojmë që i heqim të gjitha. Dhe lajmë vetëm këto muajt të afishohen. Atëherë, në momentin që kemi përzgjedhur, ne vërejmë edhe një ndryshim në grafik, ku kemi të pasqyruar vetëm muajt e përzgjedhur të vitit, dhe totali tashmë ka ndryshuar vlerë, ku do të thotë është bërë vetëm shumatori atyre muajve që ne kemi përzgjedhur. Tani, i përzgjedhim edhe muajt dhe bëjmë tabelën e plotë. Dhe në momentin që ka ndryshuar struktura, ka llakoma të tjerë, tregon që janë vetëm 2 të përzgjedhur, do të thënë nga 10 janë. Atëherë edhe korrik, edhe maj, dhe në momentin që kemi përzgjedhur bëjmë një ok dhe kemi shtuar i kemi shtuar muajt e vitit. Tani ne mund të krijojmë edhe slicer të tjerë. E supozojmë që shtojmë një tjetër slicer, përzgjedhim tabelën dhe japim OK. Tani jemi tek shitjet. Dhe mund të përzgjedhim një ngjyrë të ndryshme, supozojmë që përzgjedhim këtë ngjyrë, dhe këtu tani përzgjedhim shumatoret që bëjmë një filtr në bazë të shumatoreve. Siç e shikoni, kjo na jep një lehtësi shumë të madhe për të pasqyruar informacionin, ku çdo përzgjedhje jone ndikon automatikisht edhe pasqyrimin e tabelave përkatëse. E supozojmë. Ok, ti lëvizim në këtë vend. Përveç ne mund të kemi dhe chartet të tjera. E supozojmë që duam të përzgjedhim tabelën tonë. Të gjitha këto informacione edhe një herë. Ok, marrim të tabelë dhe shikojmë vlerën më të madhe. Dhe mund të bëjmë akoma më shumë stilime ose
Dhe tani i kemi prezantuar dhe në përqindje, që do të thotë këtu kemi të bëjmë me një pasqyrim të informacionit në forma të ndryshme. Tani kemi krijuar një chart i cili na prezanton informacion mbi tabelën e shitjeve, duke prezantuar totalin e kësaj shitje. Pastaj kemi një formë grafiku që tregon mbi shitjet vjetore dhe gjithashtu kemi edhe një formë pie që ndryshe emërtohet dhe kjo prezanton informacionin në përqindje mbi shitjet vjetore. Uh, Slicerat janë si tip filtrash të cilët na mundëson që ne të filtrojmë informacionin dhe në bazë të përzgjedhjes së informacionit bëhet e mundur edhe përpunimi i informacionit tabelar ose përpunimi i informacionit të charteve. Siç e pam edhe më përpara, nga përzgjedhja e caktuar e muajve të vitit, ne kishim në gjendje që në mënyrë automatike të gjitha të dhënat në chartet tona të updatohen në varësi të përzgjedhjeve që kemi bërë. Kjo na mundëson që ne të bëjmë të mundur përpunimin e informacionit sa më të thjeshtë, prezantimin e tyre vizual në mënyrë sa më të kuptueshëm dhe në të njëjtën kohë përpunimin e formave tabelare që siç e thash më përpara në rastin tonë është një tabelë e thjeshtë, por në disa raste të tjera mund të jetë një tabelë shumë e komplikuar me shumë informacione të ndryshme, që leximi i saj mund të jetë shumë i vështirë për të kuptuar dhe përpunimi i informacionit gjithashtu, ndërsa në forma të ndryshme tabelare mund të jetë më i thjesht në kuptim. Në qoftë se ne e supozojmë që këtu bëjmë një ndryshim, e bëjmë 900, automatikisht do kemi një ndryshim në prezantimin e informacionit në tabelat tona. Domethënë do jetë automatikisht prezantimi i tabelave, e supozojmë, do jetë një ndryshim në tabelat tona që do jetë një përdektësim i informacionit, ose mund ta bëjmë 1200 dhe menjëherë kemi një ndryshim edhe të vlerës së totalit dhe automatikisht updatohen edhe informacionet tabelare dhe pasqyrimet e tyre në tabelë. Këto tabela në qoftë se dëshironi mund të editohen në 3 pikshin ansor, mund të ketë një editim, mund ta shkarkoni ose mund t'i bëni një delete, ose mund ta lëvizni në një sheet tjetër apo ta kopjoni. Përditësimi i tabelave ose ndryshimi i tabelave ju bën të mundur që informacionin ta ndryshoni në varësi të nevojave ose përshtatjen e ndryshme që ju mund të keni në varësi të kërkesave mbi formatimin e tabelave. Tek chartet ju mund të përzgjedhni forma të ndryshme, e supozojmë që kemi këtë formë. Edhe kjo ka një prezantim të ndryshme në përqindje. Ose mund të provoni, mund të bëni prova të ndryshme duke përzgjedhur atë formë charti që është më i përshtatshëm për prezantimin tuaj. Gjithashtu ka edhe harta ku mund të prezantohen në formën e hartëzuar përmes në qoftë se shitjet janë të shoqëruara me një informacion mbi vendodhjen ku janë bërë këto shitje dhe ka nevojë të pasqyrohet në formën e hartëzuar, mund të merren edhe format e charteve në hartë. Pastaj ka në format pie, ka në forma të ndryshme, ose përmes zonave, ose përmes vjezimeve, kolonave ose bareve, të gjitha këto janë forma të ndryshme të dizenjuara për të prezantuar informacionin të ndryshme në formën e charteve. Gjithashtu, këto mund të bëni share me personat e tjerë të cilët janë të përfshirë në këtë projekt, ose mund ta dërgoni me email, edhe këtu mund ta bëni një share
dhe mund ta shkarkoni në Excel, mund bëni një PDF ose formate të ndryshme për të bërë të mundur shkarkimin e këtyre e këtij dokumenti, ose mund të bëhet një printim duke përzgjedhur se cilën nga grafiqet dëshironi që ti printoni. Zakonisht dashboardi këshillohet të jetë i pari në renditje dhe pastaj të vi të spreadsheeti që ka tabelat me informacione, ndërsa dashboardi është forma e parë e sheetit në të cilën rekomandohet që të ruhet në këtë projekt. Dhe në këtë mënyrë është formë e prezantuar në grafiqe dhe çfarëdo lloj ndryshimi që të ndodh në forma tabelare, automatikisht ato pasqyrohet në tabelat apo çfarëdo lloj filtri të përdorni, të gjitha këto bëjnë mundur përpunimin e informacionit edhe në tabelat ose chartet e prezantuar në dashboard. Ky është prezantimi i një dashboardi shumë të thjeshtë me disa elemente me disa grafiqe shumë të thjeshta. Unë ju rekomandoj që të lexoni akoma më shumë ose të shikoni edhe videot e tjera, të cilët ndërtojnë dashboarde të komplikuara ndoshta me më shumë grafiqe, me më shumë të dhëna dhe ndihmojnë në menaxhimin e informacionit të kompanisë ose të biznesit në mënyrë që të merren vendimet dhe të jenë të updetuara mbi situatën financiare ose situatën e biznesit tuaj. Tani dashboard përdoret kryesisht për ndjekjen e shitjeve, financave, marketingut apo operacioneve të tjera në biznesin tuaj. Shpresoj që të ketë qenë një ndihmës shpjegimi i dashboardit në këtë episod. Mos hezitoni të më shkruani dhe unë për çdo paqartësi dhe unë ju inkurajoj që të bëni dhe kërkimet tuaj në varësi të nevojave dhe të shikoni edhe videot e tjera, të cilët tregojnë dhe prezantojnë shembuj të ndryshëm mbi ndërtimin e dashboardeve në Google Spreadsheet.